Një 23 vjeçar ka mbetur i plagosur në Elbasan pasi u qullua me armë zjarri në qendër të qytetit. Ngjarja ndodhi rreth orës 1:15 minuta pas mesnatë në lagjin Luigj Gurakushi në afërsi të stadiumit, ndërsa i plagosur ka mbetur 23 vjeçar i KPU që shihni në këtë foto. Njeriu ka qenë duke udhëtuar me makinën e tij, por ka rënë prej atentatit nga një person ende i paidentifikuar sapo ka zbritur nga mjeti. PIU është qëlluar 3 herë me armë zjarri, por fatmirësisht ka mbetur vetëm i plagosur. Pas kësaj është transportuar në spital ku ka marrë ndihmën mjekësore dhe tashmë ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia nuk ka ende një pistë për ngjarjen, ndërsa njeriu njihet si pronari një palestre në qytet dhe pa precedent të mëparshëm. Sakaj hetuesit kanë sekuestruar edhe pamjet filmike të kamerave të bizneseve përgjatë rrugës ku ndodhi ngjarja. Të njëjtën kohë janë shoqëruar në polici disa persona, por pasi janë marrë në pyetje, janë lënë të lirë.